תני, יא מזוניה, זאת אשפיסטו. אוקיי. Gjithse si një me atë qënë të vogëllë të ndaj. Asë njëherë nuk më shëtë në rastit jem në këtë pozitë interesante. Kur nuk kam takuar një lider, asë njëherë si kam dhe ndorën, edhe pse mund të ke merituar. A ka mundësi të vishë të të mjapësh dorën dhe një përshafim, dhe të po ju jafë fjallën. Gjithse erdhët në bera. Shumë kënajsi. Fjalla për ju, zoti kryeministër. Shumë respekte dhe komplimenta për ish drejtoreshën. Edhe më vjen keq për drejtorin aktual, po dua t'i them që në krahasim me së dyve ajo duket si drejtoria, ju dukeni si ish drejtori, po. Nuk e di se kur drejtoresha ka dalë në pension, por është vërtet nga njëra anë inkurajim dhe frymëzim sa herë që e sill rastit takosh mësues dhe mësuese në pension, sepse ka një energji dhe një pasion që është pak më i vështirë të lexohet tek mësuesët dhe mësuesit akoma në aktivitet. Ndoshta edhe për faktin dhe padyshim edhe për faktin e ngarkesës përditshme, por nga ana tjetër besoj se kam drejt kur përpiqem të argumentoj me kolegët ministra, qoftë me ministrin e arsimit, qoftë me ministrin e ekonomisë që merret drejt për drejt me arsimin profesional, se ne kemi shumë mësuese dhe mësues në pension, të cilët mund t'i ftojmë që të angazhohen me orar të reduktuar në një përkujdesje të veçantë që ka të bëj pikërisht me mbikëqyrjen dhe me lehtësinë që duhet të ketë në aspektin e komunikimit procesi i punës së nxënësve të arsimit profesional në ndërmarrje si pjesë e sistemit dual që ne po thellojmë dhe që është një domosdoshmëri për t'i dhënë më shpejt dhe më shumë krahat kualifikuar punën e tregut. Po kjo është një bisedë tjetër, ndërkohë që ajo që nuk është një bisedë tjetër, por është një bisedë shumë aktuale, është domosdoshmëria për të bërë të mundur që sot në kushtet kur ekonomia jonë ka filluar të fitoj një kapacitet gjithëpërfshirës dhe kur rritja jonë ekonomike nuk është më një rritje ekonomike që lexohet përmes shifrave, dëgjohet përmes komunikimeve mbi shifrat, por nuk ndjehet drejt për drejt në buxhetet familjare të njerëzve, që të përfshi edhe pensionistët. Dhe për këtë arsye ne jemi duke punuar intensivisht, pikërisht mbi të dhënat kuptim plota dhe që na mundsojnë tani më që të fillojmë integrimin e pensionistëve në hapësirën e kësaj rritje ekonomike gjithëpërfshirëse, në mënyrë që edhe pensionistët të fillojnë të ndjejnë hap pas hapi, drejt Shqipërisë 2030, atë që është, besoj, plotësisht e ndjeshme, le themi, në buxhetin familjar të mësuesve dhe mësuesve, që sot e kanë pagën mesatare 950 euro.
një pag tani më në nivelin e vendeve më të përparuara të rajonit ton dhe një pag e cila patjetër krijon premisat për të kërkuar më shumë nga vetja mësuesit dhe ne nga mësuesit. Dua që ti shpreh një respekt posaçëm profesor Fundos. Një mësues i shkollës Babdurt Karbunara, për hir të vërtetës me pahir, jo me dëshirën e tij, sepse u më thonë za degdis në Berat për arsye të asaj kohe dhe sot një pedagog vizitor në Universitetin Aristoteli në Selanik. E thashu degdis me pahir, po në fakt nëse ka një vend që nga halli mund zgjedhësh kur thon do të degdisim është Berati, edhe pse në atë kohë, dhe jo vetëm në atë kohë, por edhe në kohën kur unë vijam Berat, për para sa ne të merim detyrën, Berati ishte një magji e fshehur, ishte një bukuri e mbuluar me shumë re pluri dhe e rrethuar me shumë errësirë. Dhe për hir të vërtetës, një nga shëmbullëtyrat më kuptimplota të degradimit të vazhdueshëm të Beratit ishte edhe gjimnazi Babdurt Karbunara, flas fizikisht, pavarësisht se në hapësirat e tij vazhdonin të mbanin ndezur dëshirën për dije dhe dëshirën për të përcjell dijen tek nxënësit, drejtoria edhe mësuesit që janë këtu sot si pjesë e historisë së këtij gjimnazi. Dhe sot Berati është krejt tjetër. Është krejt tjetër dhe në këtë pikë kam lehtësinë e të thënit të fjalëve më të mëdha sepse edhe vetë opozita e përfaqësuar nga Dhori Kule nuk më kundërshton dot që Ervin Demo i ka dhënë Beratit një shtys të re dhe ka sjell për Beratin në shumë pak kohë më shumë se sa është bërë në Berat për shumë kohë. Natyrisht që Ervini është një djalë nga Berati që deri tani i ka ndihur fati sepse ka kaluar nga dora përkujdese e Dhorit tek dora përkujdese e Imja, pra ka marrë më të mirën dhe nga opozita dhe nga pushteti në aspektin e vëmendjes, por unë dua ta nënvizoj punën e jashtëzakonshme të Ervinit, sepse kjo shkollë nuk do t'ishte bërë dhe nuk do t'ishte kaq mbreslënëse në rast se nuk do t'ishte vizioni dhe këmbgulja e Ervinit për të marrë mbështetjen nga Ministria e Arsimit dhe nga qeveria që po shikoja disa të dhëna në këto 11 vjet kanë ndërhyrë në infrastrukturën shkollore qoftë për ndërtimet e reja, qoftë për procese rekonstruksioni, më shumë se sa ç'është ndërhyrë jo në 23 vitet përpara sa ne të merrim detyrën, po në afro 45 vjet. Dhe puna flet, faktet dhe veprat flasin, siç flet edhe kjo godinë e cila nuk është thjesht një vend ku ka disa klasa, por është praktikisht një qendër e re e dijes
dhe një qendër e re komunitare për Beratin. Pasi këtu janë të gjitha, që nga ato që duhen për orët e mësimit, tek ato që duhen për orët pas mësimit, që nga klasat dhe muret me hije të rënd të orëve të matematikës, deri tek hapësirat për sport edhe për kulturë dhe aktivitete artistike. Profesor Dhori, përpara sa të dilja këtu, më pyeti Ardi Ogerta që ti je nga Berati. Në fakt, nuk e di Ardi Ogerta, por e vërteta është që familja ime nga Imat rrjedh nga Berati dhe e sjell këtu në vëmendje këtë sepse stërjyshi im Kristaj Rama i parë ishte një patriot i angazhuar me lëvizjen për pavarësinë, po mbi të gjitha një njeri me ardhura mesatare, por shumë i përkushtuar për të financuar së bashku me plot patriot tjerë shkollat shqipe. Ngritjen e shkollave shqipe në një kohë kur shqipja ishte një gjuhë e kërcënuar në aspektin e të shkruarit dhe në atë kohë kur një njeri i madh, një patriot i madh, njeriu emrin e cilit mban shkolla këtu, mbriti në Berat në 1897. Dhe ajo që ka bëri ishte të mësonte fshehur djemve sa në një lagje në një lagje tjetër të lexonin dhe të shkruanin gjuhën shqipe. Dhe në këtë aspekt shkolla ka, si thuash, përmes emrit që mban të Babdut Karburarës edhe një simbol. Një simbol të mishruar në një amanet, amaneti për gjuhën shqipe. Për gjuhën shqipe e cila sot kërcënohet nga një armiqësi tjetër shumë e madhe, që është armiqësia e atyre komunikimeve të shpejta me shkurtime të pafundme dhe braktisja gjithmonë më shumë e kulturës së të lexuarit të librit dhe të shkruarit me dorë. Këto janë sfida që nuk janë vetëm tona, janë sfida të gjithëve, por edhe për këtë sfidë ne përpiqemi të bëjmë më shumë dhe ministrja përmendi që i kushtojmë një vëmendje të veçantë, jo vetëm rritjes së kapaciteteve dhe të aftësive të mësimdhënies në aspektin e teknologjive dhe të digitalizimit që hyn tek gjuha e re, por dhe në aspektin e gjuhës shqipe. Për të pasur një rjet mbrojtës për gjuhën shqipe. Nuk dua të zgjatem shumë, sepse këtu praktikisht u than të tëra ato që lidhen me arsimin në kushtet e këtij viti të ri arsimor, por dua të shtoj se jo vetëm infrastruktura, jo vetëm ato që ministra përmendi në aspektin e rritjes së cilësisë mësimdhënies, por edhe hapësira e krijuar për t'u dhënë mundësi fëmijëve që të edukohen fizikisht, që të socializohen përmes sportit, na bën shumë krenar. Na bën shumë krenar sepse në një vend që kur ne morëm detyrën kishte braktisur edhe ato orët formale të fizikulturës, kemi sot jo vetëm kthimin e
edukimin fizik në tërsi, po kemi një lëvizje të vërtet në të gjithë sistemin tonë arsimor që ka përfshirë drejt për drejt me uniforma sportive dhe me angazhim në servitje dhe në skuadra sportive rreth 12.000 nxënës. Dhe kjo nuk ka të bëjë thjesht me sportin dhe me një bazë të re që dal nga dal do të krijohet edhe për të rritur cilësinë pastaj të skuadrave tona në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar, por kjo ka të bëjë me shëndetin, ka të bëjë me edukimin shoqëror, ka të bëjë me mbajtjen dhe tërheqjen e sa më shumë fëmijëve të tjerë larg rrugës, larg kafeneve dhe mundësisht edhe sa më larg për disa orë të paktën atyre ekraneve, shushatës të celularit edhe të kompjuterit. Dhe tjetra është ajo që po bëjmë për programin e sigurisë në shkollë. Është shëritur siguria pa diskutim, por mbetet një problem. Mbetet një problem natyrshëm, një problem në formën e shqetësimit për prindit, sepse normal që çdo prind kur nis fëmijën për shkollë qëndron me një farë meraku në tërsi, edhe kur ne ishim fëmijë dhe prindrit na çonin në shkollë. Dhe në një projekt që ne po e çojmë përpara dhe që do të fillojmë ta jetësojmë vitin e ardhshëm si një nga projektet madhore të Shqipërisë 2030 në aspektin e sigurisë, ne ku ne do të bëjmë një do të bëjmë një kapërcim epokal në monitorimin e sigurisë së rrugëve, në monitorimin e sigurisë së qyteteve, në monitorimin e sigurisë së hapësirave të mëdha publike, është përfshirë dhe monitorimi i sigurisë në shkollë, por një monitorim që do të shkojë deri në qelizë. Një monitorim që do të japë mundësi drejtuesve të shkollës, do të japë mundësi prindërve, do të japë mundësi edhe fëmijëve që të ndihen fare të qetë, po nga ana tjetër edhe që të gjithë secilit bëj detyrën e vet. Në sensin që nuk është thjesht një projekt sigurie për fenomenet kriminale apo për ndërhyrjet nga jashtë, po është një projekt sigurie kundër bullizmit. Është një projekt sigurie kundër kopjeve dhe kundër braktisjes së orëve të mësimit dhe kundër kthimit të kurrizit të ndonjë mësuesi nga nxënësit e kështu me radhë. Thënë të gjitha këto, unë dua të shpreh këtu bindjen time që sot është më e lehtë se dje që të thuash se progresi i bërë edhe në këtë fush na ka vendosur në një pozicion të pakrahasueshëm nga ku jemi nisur, por kjo s'mjafton. Dhe bindja ime është se ne kemi energjinë, kemi kurajon, kemi eksperiencën, po mbi të gjitha kemi edhe dëshirën e jashtëzakonshme që duke i bërë gjërat më mirë, ta çojmë në një nivel tjetër jo vetëm arsimin, po Shqipërinë, e cila në 2030-ën duhet të vendosë flamurin kuqezi të Skënderbeut, Ismail Qemalit dhe flamurin për të cilin luftoi edhe Babdut Krabunara dhe të gjithë patriotët e tjerë aty në oborrin e familjes europiane, në të njëjtën radhë, me të njëjtën gjatësi shtize dhe me të njëjtat të drejta me flamurit e tjerë të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Dhe natyrisht për ta bërë këtë na duhet jo vetëm që të kemi një Shqipëri ku funksionon ligji dhe drejtësia, ku ekonomia është gjithëpërfshirëse dhe ku të gjithë kanë pjesën e tyre në rritjen ekonomike, jo thjesht si kontribut, po edhe si përfitim, po edhe ku arsimi
shëndetësia, shkenca, janë të atila në nivel që nuk i ndanë më një hendek aq i thellë dhe aq i errët sa ai që i ndante kur ne e morëm këtë detyrë. Shumë faleminderit gjithëve dhe dua ta mbyll me një përshëndetje të posaçme për një tjetër sot e mora vesh nxënës të shkollës Babdut Karbonara, një njeri që kam pasur fatin ta njoh nga afër për shkak detyrës, sepse u përfshi në bordin e arsimit lartë vullnetarisht, si pedagog i njohur në fushën e tij në Spanjë, një patriot që i është përgjigjur thirrjes dhe ftesës për hir të vërtetës se thirrja ju bëhet ushtarëve, ndërkohë që pedagogëve dhe qeflive, se sot e mora vesh që është dhe qefli tika se mba ka mëndë dhe dashurinë e parë nga gjimnazi, dhe nuk ri ka do të dhe pa e thënë, se për mbajt mëndë, gjithë mbajt mëndë, po tika e thot me zëtë lartë, gati sa nuk i tha ish drejtores, shivimi pak mbrapa se duhet të më qështë të dashurinë e parë. Por realisht shumë respekte edhe për mundim për të ardhur deri këtu, edhe pse motivi kryesor u mor vesh pa dashjen tënde, dhe unë jam i bindur që drejtoria edhe mësuesit e tjera do të shoqërojnë për të pirë një kafe me dashurinë e parë. Dhe dua po ashtu të përshëndes edhe profesor Dorin, se sa e re shoh them as sigurt ishte gjithë opozita si Dori, sa më mirë do ishte Shqipëria. Shumë faleminderit. Shkollë me auditor, është për mobilin e mbëgatë, logistikën, është 150 vëndër e rrige, që shkollë e rambetë dhe është në pikri që në rrëmitarës. Në shumë të rrëmitarës, që të rrëmitarës, që të rrëmitarës, që të rrëmitarës, që shkollë e përndaj e shabë, pas tite, shkollë e përdojë të rrëmë shërtimit e në manor dhe zonës e të rrëmitë e zonës. Kërë sala e lecimit, mbarësi edhe suksese në vitin e ri. Gocat përpara, çunat, mësoni sa të mësoni me gocat, se përpara nuk ju dini sot. Kjo është shumë e qartë, duhet që nga sy, aty ju shkën qenë sy, ju të gjithë, si më doni me shumë të gjumë pra. Suksese, zysha, suksese. Mirë pas. Olimpike.
shkollën se janë ruajtur për vite me radhë dhe e kemi ruajtur. Aksesohet edhe këtu mund vendosëm njësa shkallë për parë nga lartë. E shkollës që plotëson gjithë parametrat, ngroja, apilet e sekundizimit me ujë dhe gjithçka. Është, le të themi, sistemet më modernë që ekzistojnë tani dhe ne kemi fatin